Shikues TAB TV News, ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini në News Hour, unë jam Cassandra Palin, jemi më gjërësisht me zhvillimet kryesore të deri tanishme. Lëvizja pa viza për qytetarët e Kosovës në janar të vitit 2024 është në rrezik. Parlamentimi i fort erdhi nga presidenti i Francës Emmanuel Macron, i cili tha se nëse Kosova dhe Serbia sillen si të papërgjeshme, do të rishikohet çështja e lëvizjes pa viza në zonën Schengen për Kosovën dhe do të merren masa të tjera ekonomike ndaj të dyja vendeve. Presidenti Francës Emmanuel Macron foli me tone paralajmëruese dhe të drejtë për drejta për Kosovën këtë të hënë. Kjo ndodhi vetëm pak orë pasi kryeministri i Kosovës Albin Kurti garantoi qytetarët që nga janari viti 2024 ata do të lëvizin pa viza në Europë. Presidenti Francës tha se ky plan mund të rishikohet, çka do të thotë të shtyhet në kohë. Jo vetëm vizat, paralajmërimi tjetër kishte të bënte me vendosjen e sankcioneve. Kjo do të ndodhë në rast se, siç tha ai, nuk ka angazhim nga ana e autoriteteve të Kosovës për të zbatuar marrëveshjen e Brukselit, e njohur ndryshe edhe si plani franco-gjerman. Franca dhe Gjermania i kanë qëndruar për kushtimeve të veta dhe këtë e kemi treguar me çështjen e vizave dhe çështje të tjera ekonomike që do të shpalosen në të ardhmen. Prandaj presim nga të dyja palët që të sillen me përgjegjshmëri. Kosova dhe marrëveshja me Serbinë ishte pika e pare e fjalimit të presidentit Macron. Në fjalimin e përvitshëm që i mban para ambasadorëve. Kërkesat që pati për Kosovën e Serbinë dhe curinë e tyre në rrugën e marrëveshjes arritur më parë ishin të drejtë për drejta. Sa i përket diferencave në mes të Kosovës dhe Serbisë, kjo situatë është mbështetur nga negociatorët evropian dhe nga përfaqësuesit tan, prandaj presim angazhim të qartë nga të dyja palët. Duhet të jemi vigjilent veçanërisht në këtë aspekt, veçanërisht kur bëhet fjalë për stabilitetin në Ballkanin Perëndimor. E i premtoj se angazhimi i tij kundrejt Kosovës dhe Serbisë do të vazhdoj me vëmendje të shtuar. Politikat e gabuara të qeverisë po i kushtojnë në shtrenjt Kosovës, masat e vendosura nga Bashkimi Evropian si pasojë mosbindjes së Albin Kurtit po dëmtojnë ekonominë e vendit. Ish-ministri i financave të Kosovës thotë se qeveria e Albin Kurtit nuk ka interes për të zhvilluar ekonominë dhe ka bllokuar investimet publike. Politikat e gabuara të qeverisë po i kushtrojnë shtrenjt Kosovës, masat e vendosura nga Bashkimi Evropian si pasojë mosbindjes së Albin Kurtit po dëmtojnë ekonominë e vendit. Ish-ministri i financave thotë se qeveria ja ka kthyer shpinën zhvillimit duke bllokuar investimet publike. Po mund të themi që është jashtëzakonisht shqetësuese në rrethonat kur rrjedhat ekonomike nuk e kanë dinamikën e duhur, pra nuk e kanë dinamikën që premton zgjidhjet e problemeve esenciale siç është papunësia e lartë dhe shkolla e lartë e varfërisë. Sipas shatrit, industrit nuk po shënojnë mëritje në mungesë të reformave të ndërmarra nga institucionet. Ndryshe nga më parë, investitorët vendas, por edhe ata të huaj, janë zhytur në një klim pasigurie. Orientimet politike të qeverisë Kurti janë të prira kahmajtizmi dhe nuk kanë një qëndrim fort miqësor ndaj bizneseve dhe iniciativës private. Kjo shihet edhe me draftimin e ligjeve të cilat kanë të bëjnë me politikat fiskale dhe me politikat tjera që lidhen me zhvillimin ekonomik. Shifrat zyrtare flasin po ashtu për ulje të eksporteve dhe krijim të varësisë nga mallrat e importit, duke thelluar kështu deficitin tregtar. Papunësia villon të thellohet, duke kapur nivelin e 12%. Edi Rama nuk beson se Shqipëria dhe vendet e tjera kandidate të Ballkanit do të antarësohen në Bashkimin Evropian brenda vitit 2030. Shefi i BE-s Charles Michel parashikon që në vitin 2030 Bashkimi Evropian do të zgjerohet. Kreu i qeverisë u takua me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti në samitin e Slovenisë ku diskutua për integrimin e Ballkanit në Union.
Edi Rama nuk beson se Shqipëria dhe vendet e tjera kandidate të Ballkanit do të antarsohen në BE brenda vitit 2030. Shefi i Unionit Charles Michel parashikon që në vitin 2030 Bashkimi Evropian do të zgjerohet. Kreu i qeverisë u takua me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti në samitin e Slovenisë ku diskutua për integrimin e Ballkanit në Bashkimin Evropian. Moti në Bled ishte i keq. Edhe pse samiti i përvitshëm i liderëve në Sloveni është i joshës, sidomos për peisazhin e mrekullueshëm të këtij liçeni. Por brenda forumit, situata ishte ngrohtë. Ajsa edhe Edi Rama e Albin Kurti i shkrin akujt dhe u shfaqën kështu, sikur të mos kishin pas shpinë muaj të tërë për plasjesh, refuzimesh dhe fajsimesh. Me të njëjtin entuziazëm, Edi Rama u ngjit edhe në panel. Nga ku tha se ndihej së paku i sigurt, në mos optimist. With this panel like a bus, I am even more tragically optimistic, you know. It's like... Me këtë panel si autobus edhe unë jam tragikisht më shumë optimist, megjithëse është shumë më mirë se sa një avion rus. Me gjithë këtë, premtimet e shefit të Bashkimit Evropian për randarsimin e Ballkanit perëndimor në vitin 2030 nuk ishin ndryshuar gjë në bindjet e kryeministrit shqiptar. Not that I believe that in 2030 we'll be in the European Union, frankly. Nuk besoj se në 2030 ne do të jemi në BE, me thënë të drejtën, por të paktën në disa prej hapave, kjo do të ishte shumë e mirë. Really Shefi i qeverisë shqiptare ju tregoi liderëve se si për 50 vjet, duke punuar përkundër perëndimit, Enver Hoxha i bëri shqiptarët më pro-amerikan dhe më europian se kushdo tjetër. Por njëkohësisht, duke nënvizuar zvarritin e BE-s për të mos antarësuar Shqipërinë, Rama i lëshoi këtë mesazh. Shefi të Këshillit Evropian. Do na duhen dhe 50 vjet të tjera pas rënjes së komunizmit, derisa të mos jemi më pro-amerikan dhe pro-europian pa kushte. Pra kemi dhe 20 vite euro-optimizëm dhe shpresojmë që deri atëherë të keni përmbushur premtimin tuaj, Charles. Kjo e fundit, më shumë të sa për Charles Michel, duke i një mesazh për Albin Kurtin. Kosova, një shtet i pavarur prej 15 vitesh. Dhe një krijes totale e perëndimit. Aty ku fryma anti-amerikane dhe kritike ndaj Europës ka qenë aq e fortë në tre muajt e fundit. Mesazhi "ti je shqiptar dhe kritik me Amerikën" është një luks i pamundur për Tiranën, e sidomos për Prishtinën. Në muajin shtator, Shqipëria do të aplikoj për të ndërtuar një pistë garash për makinat e Formula 1, lajmin e datës së vendës kryeministra Belinda Balluku, e cila tha se ky projekt do të zhvillojë vetëm zonën e Elbasanit, por të gjithë vendin. Balluku njoftoi dhe nisjen e punimeve të bypassit të qytetit të Elbasanit si pjesë e korridorit 8. Projekti për ndërtimin e cirkuitit të Formula 1 në Shqipëri po ecën pozitivisht. Zëvendës kryeministria Belinda Balluku gjatë një inspektimi të kryer në zyrat e transportit rrugor në Mat, njoftoi se gjatë shtatorit do të ketë një aplikim zyrtar për të realizuar këtë nismë të rëndësishme për vendin tonë. Cirkuiti i parë shqiptar, i cili parashikohet të ngrihet në Elbasan, do të ketë një pistë prej 5 kilometrash dhe një sipërfaqe prej 500.000 metra shkatror dhe do të funksionojë edhe si qendër eventesh indoor dhe outdoor, muze e atelier retro. Pasi kemi ndërmarrë gjithë hapat për krijimin e kushteve, atëherë në shtator ne futemi në fazën zyrtare të aplikimit. Të aplikimit për të pasur datën e eventit dhe ndërkohë studio projektuese fituese po punon që projekti i detajuar të dalë me të gjitha karakteristikat e reja, sepse Formula 1 në përgjithësi po edhe një sër garash të shumta, festivale, evente, evenimente ndërkombëtare që ne duam të organizojmë atje. Balluku bëri me dije gjithashtu se një tjetër projekt me rëndësi pritet të nisë në kuadër të korridorit të 8 dhe ai është ndërtimi i bypassit të Elbasanit. Infrastruktura që është duke u ndërtuar sot në atë zonë si pjesë e korridorit 8, sepse është pjesë e korridorit të 8, do të garantojë me siguri të gjithë mbështetjen për këtë aplikim. Pasi është pjesë shumë e rëndësishme që të japësh të gjitha të zonat për aksese. Pra kjo autostradë, e cila do të lidhë Shqipërinë me Maqedoninë e Veriut dhe me Bullgarinë, do të japë edhe këtij aplikimit ton besoi një pesh tjetër. E rëndësishme është që duhet ditur dhe duhet thënë, dhe unë kam përsëritur disa herë që tashmë ka nisur puna për projektimin e bypassit Elbasanit, që mbetet pjesa më e vështirë dhe nyja më e komplikuar sot e asaj zone, duke krijuar një trafik të rënd pasi kalon nga brenda e qytetit dhe me zgjidhjen e cila e nxjerr në labinot fushë të gjithë trafikun, unë besoj që edhe cirkuiti do përfitojë shumë.
Zëvendës kryeministria Belinda Balluku ka inspektuar nga afër punimet për ndërtimin e drejtorisë rajonale në MAT, ku pritet të marrin shërbime mbi 15.000 drejtues automjetesh. Britania e Madhe paralajmëron një masë ekstreme ndaj emigracionit të palishëm. Suella Braverman, sekretarja e brendshme britanike, tha se emigrantëve do të vendoset një byzulyk gjatë kohës që qëndrojnë në kampe, një lloj si të burgosurve. Mbretëria e Bashkuar vijon të intensifikojë luftën e saj kundër emigrantëve të palishëm. Suella Braverman, sekretarja e brendshme në Britaninë e Madhe, deklaroi në një intervistë për Sky News se qeveria po mendon të përdor byzulyk elektronik për gjurmuar persona që mbërrin në mënyrë ilegale në ishull. Sipas Braverman, përdorimi i këtyre byzulykve do të ndihmojë për të ndaluar arratisjen e emigrantëve nga qendrat ku ata mbahen pasi mbërrin në Mbretërinë e Bashkuar. Sekretarja e brendshme në Britaninë e Madhe deklaroi se është e nevojshme që të shtohen edhe qelitë para burgimit, pasi ato janë të tejmbushura dhe nuk ka më vend ku mund të mbahen emigrantë të tjerë që mbërrin në mënyrë ilegale. Suella Braverman foli edhe mbi vendimin për dërguar emigrantët e paligjshëm në Ruanda dhe tha se gjitha kjo procedurë po vonohet nga avokatët e emigracionit dhe organizata të ndryshme të mbrojtjes së të drejtave të njerëzit. Suella Braverman refuzoi të komentojë më tepër mbi një bakter që u gjet në ujin e anijes Bibi Stockholm ku strehuan qindra emigrant. Sipas sekretares së brendshme britanike, këto anije rezidenciale janë një vend i sigurt për strehimin e emigrantëve. Megjithatë, ajo nuk ju përgjigj pyetjes se kur emigrantët do të rikthehen sërish në këtë anije rezidenciale. Pas Nureddin Dumanit, flet edhe Riona Libej porositës i dy vrasjeve në Elbasan. Burime për ABC News tan se Riona Libej u ka treguar prokurorëve të SPAK-ut detajet për dy vrasje të bujshme të ndodhura gjatë viteve të fundit. Alibej është i penduari i tretë që bashkëpunon, ndërsa më herët ju hoq statusit i bashkëpunëtorit Henrik Hoxhajt. Një tjetër bashkëpunëtor ka ndihmuar prokurorinë posaçme të zbardhë disa ngjarje kriminale që kanë tronditur vendin gjatë viteve të fundit. Eriona Libeja, arrestuar si porositës për të paktën dy vrasje në qytetin e Elbasanit, ka fituar zyrtarisht statusin e bashkëpunëtorit të drejtësisë në dosjen ku i përfshi rezulton dhe Nureddin Dumani, personi që ka marrë porosi nga Libej për të kryer ekzekutime. Mësohet se Alibej ka treguar detaje për disa ngjarje kriminale që ka ndodhur në vend, duke ndihmuar hetuesit për identifikimin e porositësve, si dhe të ekzekutorëve. Nga ana tjetër, SPAK ka tërhequr disa dosje në prokuritë e rrethëve, ndërsa hetuesit kanë nisur marrjen e dëshmive të persona që përmenden në të paktën dy ngjarje kriminale. Prokuria e posaçme ka përfunduar hetimet për dosjen Plumbi Art, ku pas dëshmisë së Nureddin Dumanit u zbardhën 18 ngjarje kriminale dhe u morën të pandehur 20 persona. Pjesë e dosjes janë disa bashkëpunëtorë të drejtësisë, mes të cilëve Nureddin Dumani, Sker Ditase si dhe Riona Libej. Më herët kanë bashkëpunuar me SPAK edhe Henrik Hoxha e Klevi Salla, por disa dëshmi të tyre kanë rezultuar të pasakta dhe për këtë kanë humbur statusin e bashkëpunëtorit. Riona Libej përfundoi në pranga në shtator të vitit 2020. Ai akuzohet si organizator dhe porositës për eliminimin e Emiliano Ramazanit dhe Regis Runajt në ngjarje këto të ndodhura në qytetin e Elbasanit. Nga hetimet ka rezultuar se vrasjet janë kryer me urdhër të Alibejt në shenjë hakmarrje për ekzekutimin e vëllait të tij, Endrit Alibej, në dhjetor të vitit 2018. Plagosen në rënd, dy të rinj italianë një aksident me motor, i ngjashëm me aksidentin e pak ditëve më parë, po në qytetin e Sarandës, ku humbën jetën dy të rinj italianë që po ktheheshin nga një festë. Të rinjt u përplasën me një makinë që drejtohej nga një i ri shqiptar. Ky është aksidenti i tretë në pak ditë në Sarandë, ku përfshihen turistët e huaj. Jo më larg se 4 ditë nga aksidenti ku mbetën të vdekur dy turistë italianë, një tjetër ngjarje ka ndodhur në Sarandë, për fat të mirë këtë herë pa viktima. Dy pushues po nga Italia kanë mbetur të lënduar rënd pasi motori që po udhëtonin u përplas me një makinë që drejtohej nga një 22 vjeçar shqiptar. Aksidenti ndodhi para ditën e të hënës në rrugën Sarandë-Syri-Kaltër. Siç shihet nga pamjet, si pasojë përplasjes, makina që drejtohej nga i riu shqiptar përfundoi jashtë rrugës. Të
plagosur dhe me lëndime të shumta, mbetën dy turistët italian, drejtuesi motorit Giorgio Vania, 24 vjeç, dhe pasagjerja Maria Pedroni, 25 vjeç. Ata u transportuan me urgjencë në spitalin e Sarandës dhe mësohet se janë jashtë rrezikut për jetën. Drejtuesi automjetit është shoqëruar në komisariat, ndërsa po punohet për zbardhjen e shkaqeve dhe dinamikës së ngjarjes. Të njëjtën e shkuar po në Sarandë humbën jetën dy turistë nga Italia. Motori i tyre u përplas nga një 17 vjeçar, i cili nuk e kishte mbushur moshën për të pajisur me patent. Ngjarja solli reagimin e menjëhershëm të policisë së shtetit, ku u pezullua nga detyra shefi seksionit të policisë rrugore në Sarandë, ndërsa nisi hetimi edhe për të gjithë zinxhirin komandues të policisë rrugore në Vlorë. Duke filluar nga mbrëmja së hënës, i gjithë territori i Shqipërisë do të përfshihet nga rrebeshë shiu dhe duke filluar nga e marta, temperatura do të ulen ndjeshëm deri në 6 gradë. Maksimala do të jetë 30 gradë Celsius, ndërsa shira do të vijojnë deri të enjtën, nga e premtja do të ketë rreshje vetëm në zonat malore. Muaj i gusht do të mbyllet me rreshje shiu dhe rënje të ndjeshme të temperaturave. Nga dita e martë deri të premten, zonat e ulta dhe ato bregdetare do të përfshihen nga rreshje shiu dhe stuhi. Gjatë natës do të kesh zhvillim të vranësirave, do kemi rreshje, do ketë rrebeshje, rrebeshjet në fakt do jenë prezente në gjithë territorin shqiptar ku zona e veriperëndimit, pra Shkodra, Lezhë, Tirana, Elbasani, zonat e ulta, por edhe bregdeti, do kenë rrebeshje shiu, do kenë stuhit forta ere, her pas here dhe breshër, do jenë zonat lindore, ato të cila do kenë më pak rreshje gjatë këtij episodi. Për shkak të prezencës së rreshjeve dhe vranësirave do sjellë edhe një freskim të ndjeshëm të situatës termike. Nga 35-36 gradë do të jemi me 6 apo 7 gradë rënje. Sipas sinoptikanëve, nga data 1 shtator kushtet e motit pritet të ndryshojnë dhe temperatura do të rriten sërish, por jo në vlerat ekstreme të gushtit. Fundjava, e cila përkon edhe me hyrjen e stinës së vjeshtës, jo vetëm që do të jetë me shumë diell, do të ketë edhe temperatura shumë të larta. Madje temperatura deri në 35 gradë. Nga dita e martë, pra nga nesër dhe deri të premte, ne do jemi rreth vlerës 30 apo 31 gradë. Fundjavë po parashikoj që të paktën deri në datën 10 shtator, jo vetëm që të jetë me diell, pothuajse në të gjithë vijnë bregdetare dhe zonat e ulta, rreshtet do jenë shumë pak prezente. Shtatori sidomos në dy javët e para pritet të jetë i favorshëm për të gjithë ata që nuk kanë pushuar ende. Ekonomia është dega e preferuar e të rinjve shqiptar, dekani Dori Kule tha se 43% e studentëve kanë zgjedhur këtë vit që të studiojnë për ekonomi. Sipas drejtuesit fakultetit, kjo zgjedhje është bërë pasi të rinjtë të besojnë se kjo degë u siguron një vend pune në fund të studimeve. Mundësia e punësimit të shpejtë bën ekonomiku një prej degëve më të pëlqyera për të ndjekur universitetin. Rreth 43% e maturantëve që kanë aplikuar për shkollë të lartë, këtë vit kanë zgjedhur këtë fakultet të Universitetit të Tiranës. Janë 15.700 aplikime, 8.500 aplikantë. Kjo shifër tregon faktin e besimit që maturantët, familjet e tyre kanë për Fakultetin e Ekonomisë, besim i konfirmuar nga realiteti i punësimit të tyre. Dekani Dori Kule, një ditë para nisjes së regjistrimeve, shqetëson maturantët që duan të bëhen pjesë e Fakultetit Ekonomik në Universitetin e Tiranës dhe i fton të ndjekin hap pas hapi lëvizjen e kufirit në listën e fituesve. Sikur të regjistrojnë të gjithë ata që janë shpallur fitues tek lista, mbeten 291 vende të lira, vende të cilat janë të lira pasi janë shpallur fitues në një nga 4 degët e Fakultetit Ekonomisë. Përveç faktit që nga ata që janë shpallur fitues, mundet të regjistrohen, si kurse është praktika e çdo viti, në universitetet dhe fakultetet tjera. Maturantët të mos nxitojnë në qoftë se ata kanë vendosur që të jenë student të Fakultetit Ekonomisë. Regjistrimet këtë vit do të zhvillohen me dy raunde, i pari do të ketë 7 faza 48 orësha, ndërse i dyti do të zjas 3 ditë. Në përfundim të tyre, kandidatët për student që nuk janë shpallur fitues në asnjë degë, mund të regjistrohen në fakultetet me kuota bosh.
67 vite pas vdekjes Eshtrat e Qazim Mulletit janë rivarosur në Tiran pas sjelljes së tyre nga Roma. Ish prefekti Tiranës në kohën e mbretit të Zog dhe fashizmit ka qenë janë atemuar në vite, por historianët shprehen për ridimensionimin e figurës së tij me ftohtësi dhe në ndritën e dokumentave arkivore. Udhëtimi vështirë e përmbushja maneti, e cilëson e mbesa riadhesimin e eshtrave të ish prefektit të Tiranës, Qazim Mulleti. Në të vërtet ai udhëtimi ti që shumë i zoshëm, por ne sot ndihemi krenar që arritëm të bim eshtrat e ti në Shqipëni. Se është një figurë poliedrike, nuk mujtën ta vrisnin me pushk ose me top, po e vranë me një komedi. Jam Qazim Mulleti, jam zërru tri heshira për i figu. La e komedi butaforike e bani një figur të përqëtnume që breza që se njëfshim kujtoni se a i ka qenë ashtu. Në rastin e Qazim Mulletit është vën emri ti vërtet, i bashkëshortës të ti, i djalit të ti, i gjithë enturajë që kishtë a i. Në këto kushte denigrimi ka qenë i te skashëm, ka qenë i te skashëm, jo vetëm pra të si personaj, si personalitet, por gjykoj unë ka qenë edhe për gjithë komunitetin e Tiranës. Kjo ditë e kthem pas në kohë, me lot në sy, kujton marrjen e lajmit për vdekjen e Xhaxhait në Itali, që e vajtuan në nz. Kur erdhi lajmi që ka vdekur Xhaxhai, unë isha, kisha shkuar në Shkodër se filloja vitin e 3 të gjimnazit, vitin e 3 të 4 të gjimnazit, maturën, dhe isha me motrën dhe ne kemi qarë në nz. Ridimensionimi i figurës së tij e zhbaltosja nga komedia groteska në periudhën e diktaturës, pasardhësit kërkojnë ta bëjnë historianët me ftohtësi dhe në ndritën e dokumentave. Ne kërkum që të vishin eshtrat e tij, të preheshin ato eshtra në tokë shqiptare. Atë se që mund bëjnë historianët, të qose vazhdojnë me histori partish, dhe ta lejnë fare, mos ta marrin fare figurën e tij, po të heqin si mas dokumentave. Mos të flasin gjana të pavërteta. Pra, historia Shqipnis duhet të rritë formohet dhe të marrin figurat që nga fillimi e aktivitetit e derin fund. E mos të marrin ke 2 vjetë, ke 3 vjetë. Historiania Nevila Nika i një meritat për mbrojtjen e brendve. Si pasaj, ka ardhur koha që figura e ti të shihet me gjithë drejtësinë që shoqërojnë. Qazim Mulleti pranon të bëhet prefekti i Tiranës në 39-40, vjen nga emigracioni politik, antizogist, pro me fanolin, kanikur, kupton, e ka të gjëra që meritojnë të analizohen, sepse nëse ne lëvdojmë, më thonë, e një krim në piedestal shumë lartë fanolin, po ata që bashkëpunuan me fanolin, që ishin mbështetësit e tij që e mbajtën, ishte Qazimi, është Bari Omari, është Bedri Pejani, janë shumë, edhe ata kthehen se mendojnë që erdhi momenti që ne mund t'i shërbejmë vendit. Ka një gjë që këtu ne na bën të dyshoj, që ai luante një lloj loje të dyfisht, ndihmonte edhe bënte edhe autoritetin. Ai që kthente të përgjigje në mënyrë të përsëritur, nuk kemi asnjë të huaj në qytetin ton, komandave të pushtimit huaj, qoftë italian, qoftë gjerman, flas për hebrejt, gjykoj që dhe atje kur ka ndruar jetë, ai ka qenë pafundësisht i dëshpëruar, në dëshpërim, sepse që ai ka qenë antikomunist, këtë ne nuk mund t'ja mohojmë. Ai ka qenë në themel, në bindjen e tij antikomunist. Me gjitha të, a e din të kush ishi në Tiran dhe a i mendoj janë qaku jonë dhe nuk duhen mrarë. Kthimi i Qazim Mulletit në shtëpi, 67 vite pas, dhe ndërimi ti u shoqërua me një ceremoni familjare e mbështetur nga shoqata Tiranës, stinguive të bandës së qytetit që shoqëroi arkëmortin e ish prefektit të Tiranës, për në dufin, pritet ridimensionimi i figurës së Qazim Mulletit. Ju kemi përfunduar me News Hour, të gjitha zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota i gjeni në webfaqen abc.news.al, për mund të na dëgjoni dhe në valët radios abc105 FM. Bashkëndajmë këtu, ju lë takim në orën 23, me edicionin e fundit.